Mirë faleminderit. Kam qenë disa ditë jashtë komune, jashtë Kosove, po jam rikthy që nga dje. Më vjen mirë, dhe mua më janë grumbulluar raportimet, kështu që ja nisim me radhë. Të lutem, fillojmë. E para tek shkallët e Arbërisë nuk shkoi kompania ti kthej ato shportat. Të paktën përkohësisht i kthejmë barë, se janë të bllokuara. E pa të më raportuar bashkë, pa tash. Po, e keni raportu, vije keq nëse kompania nuk e ka kryer akoma obligimin për cilin ne veç qysha ditë që ju kam dhënë premtim, e kemi dërgu kërkesën, po mbetet me u marë prapë së dhe njerë me këtë qështje. Se thash që kom mungu për disa ditë në Kosovë dhe që nga neglizhu fatkesisht. Nërko, vazhdushëm kam qoftë për prishet drejtimit publik, qoftë në rrugën Korça, qoftë në disa rrugë, u bë kontrata, po përfundon kontrata me kompaninë, po si është? Qore, duhet jemi sinqertë, edhe pse ndoshta thinglon pak jo reale, sa i përket mirëmbajtjes të ndriqimit, kemi fatkesisht rastet të shpeshta, kur njerëzit edhe me qëllimet të caktuara, e hapin kutin e siguresave, cila është për një zonë të caktume, i ulin siguresat edhe pastaj deri në momentet kur raportohet edhe ne i pastaj kemi informacionin edhe dërgojmë ekipën, mbetet aja hapsirë në erësirë. Prap kesh për me e thanë, po e theme që nësejemi në këtë temë, si që duket para fushatave politike, ka tendencat të tila për të kriju një opinion që nuk po punohet sa duhet, fatkesisht. Mirë po them për kundër faktit që e kom potencu që me kontratë për mirëmbajtje nuk qëndroj mirë, po ne jemi në kërkim të zgjidhje alternative dhe jemi duke i shfrizu disa linja e tjera për t'imbulu pastaj shpenzimet për renovimet të cilat kanë edhe defekte kështu të prekshme. Mirë po them fatkesisht e kemi edhe këtë dukuri, edhe po i kemi nështë 2 ose 3 raste të tila brenda natës, kur alarmohemi që në një zonë nuk ka ndryqim, e kur del pasaj ekipa brejet që vetëm dikush i pa përgjeshëm, i ka ullë siguresat edhe ka kriju një zonë të erët. Po them është një betejë të cilën po e bëjmë që duhet punohet më shumë, po shpresoj edhe në rritje të mundësive bugjetore, sepse ndoshta e kompetencu edhe në emisionin e ju, ne jemi në vlerësim të një kontrate cila nënkupton pastaj ndrimin të gjitha poçave elektrik që i ka krye qyteti, po edhe të gjitha shtyllave që janë të dëmtuame, e në kuadër të asaj kontrate pastaj parashifet edhe mirëmbajtja 10 vjeçare e krejt rrjetit të energjisë. Kjo do ishte zgjidhja më ideale e mundshme për krejt krye qytetin, mirë po deri në lidhje të kësaj kontrate, deri në implementim të kësaj kontrate, ne do të shfrytëzojmë gjitha mekanizmat që i kemi. Po kisha më bë thirrje me shfrytëzuar këtë rast që qytetarët që e kanë kriju këtë shprehi për me ilan pjesë të qytetit në erësirë që të largohen për i këtyre veprime, sepse fundja janë edhe veprime të cilat janë të denushme edhe si mas ligjeve që kemi në fuqi, kështë që gjdo ratë që mund të kemi të evidentuar dhe të dëshmuar, atëherë naturisht që dojmë marim edhe masat ligjore kundër individve të tjilë. Në fakt, për mua nuk është befasit, ndodhë kjo, edhe në kuadët fushata, po ndodhë nga huliganizmi, ndodhë nga përpjekja për t'i marë ato kapakët për t'i shitur për hekur e kështu me radha, ndaj du t'mi në bakje. Një dukuri për cilën s'kisha me mendu që mund të ndodhë, po që edhe në pojmësaj disa gjana që po ndodhë në fatkesisht. A mos është gjithë krimi një kompanije ndërmarje për mirë mbajtje qoftë kështu edhe komunale, se kam përshtypjen që po dalin të ndërmarja për shembë Prishtina, për ndërmarja banesore, ka dalur historia suksesit, a duhet të shërbime publike kryetare, ndoshta për mirë mbajtje ndryshimit edhe të parqeve, se i kemi edhe këto parqe gjithandej që dëmtohen, po mendoj në për parqet e vogla. Në hapësira publike. Po, edhe janë edhe mobileritë urbane dhe gjitha. Unë e kom para po, në fakt, për vitin arshëm e kriju një ekip të cilin në po e quaj kështu për vetën time, mjeshtri i krye qytetit, do të aty nuk bëhet fjalë për një individ, po për një grup. Ka qenë projekt edhe me herë, po nuk e pas nga dëgju, kom e ndu që është ideje imja autoktone, po së qenka, kështu që duhet ta kemi këtë ekip, sepse fatkesisht, shumë gjëra të vogla, nëse dilni tash në shesh kemi filluar me disa rregullime krejt vogla që janë rreth përmendores presidentit Rugova, ka pas prishje të atyre pllakave në atë murin Darës, pastaj përgjatë sheshit tash ndërtesa e Gërmizë, thotë janë punime të vogla të cilat kërkojnë pastaj shumë kohë për shpallur një tender për gjëra të tilla. E fatkesisht edhe ndërmarrja publike banesore me ngarkesën që e ka, jo gjithherë është në mundësi pastaj edhe për intervenime të tilla.
jetë fleksibile, kështu që po mendoj për vitin arshëm e kriju një ekip të tilë, edhe me i bo disa intervenime që duhet bënë kryeqytet. Kuadër të saj, po e pranoj si ide shumë e qëlluar, kjo që thonë ju, që muj me e kriju edhe një sektor të veçantë, i cili pastaj mirët me mirëmbajtje që ka të bëjë me elektrifikimin. Për kundër faktit, po them që nëse mrihet me u realizu kontrata ESCO, e ashtu quajtur ESCO, e cila parashef si qëta është ndrimin e gjitha poçave elektrike dhe mirëmbajtjen e komplet rrjetit ekzistent për 10 vite, atëherë besoj që dikun 80% të problemeve që tani i kemi do kënë mbulueshmëri, nuk do i kemi më aktuale. Keni parë dhe video, një au kemi raportuar dhe me video problemin që në ashtë raportuar tek qenimi tratu tek rruga B. Kesh përderim i lejes për furnizim nga një përmënoj biznes me vendosjen e laurës në hapsirë publike edhe përderimin e saj kohë pa kohë, përmënoj nuk e di si shkon tash inspektorati, në fakt ka ndalë në vendin e punës, a ka konstatuar që i ka dhënë leje drejtoria juaj? Po, është e vërtet, e kam bua dhënë në sot konstatimin, sepse ju premtova dje që do mire me këtë rast. E parë që ne kemi dhënë një leje në basë një vendimi të cilin e kemi që nga marë si viti 2024, që për institucionet shëndetësore, të cilat kanë pengesë në hyrje të institucionit, për pacientet e tyre të cilat janë ndoshta me nevojat veçanta apo të moshuar apo për dializ, i pet leja për të pasur pasaj qasje edhe vetura ndihmës shpejt, po edhe personat të cilat duhet të ofrojnë deri tek shkallët, sepse kanë lëvizje ndoshta të kufizuar. Mirë, po krejt çka nuk e kemi bërë që duhet ta rregullojmë në lejen tonë është gjatë orarit të punës të ketë pengesë laur për mos me pengu qasjen siç thash pacientëve, për me pas qasje të drejtë për drejt në institucionin shëndetësor. Mirë, po pas përfundimit të orarit ajo duhet të jetë e çafshme pasaj për të gjithë ose e shfrytëzueshme për të gjithë, sepse bëhet fjalë për një hapësirë publike. Kështu që zyrtarëve të mi ju thashë me e bo një revokim të lejes ekzistente dhe me lëshu një leje të re, e cila pasaj atyre u jep të drejtën e shfrytëzimit për njerëzit me nevojat veçanta dhe për pacientët që e kanë të vështërsuar lëvizjen, mirë po vetëm gjatë intervalit kohor kur ai institucion shëndetësor e ka orar pune, pas orarit punës pasaj duhet të kthehet në shfrytëzim të gjithë qytetarëve që eventualisht mund ta shfrytëzojnë atë hapësirë. Sa e pashën në fotografi bëhet fjalë për hyrjen direkte në derë të asaj klinike. Mirë, po them nuk kemi nevojë me uzurpu hapësira publike jashtë kohës për të cilën është e parapamë me u ofru shërbimin ndaj qytetarëve. Mirë, e pashmangë që të flas pak edhe për çantën ndacak. Në fakt kam një situatë të ngjashme për do të raportoj ekipi im pastaj edhe tek shoqata e pensionistëve, aty ku pensionistët në fakt qëndrojnë. Është ngjashëm një kompani që përdor hapësirën publike për ka uzurpuar hapësirën publike realisht edhe mu, ja u pamundson pensionistëve dhe qasjen. Por do ta raportoj një herë tjetër. E pashmangshme të flas pak për çantën ndacak. Ka apo funksionon në një ekip ku ndërhyjnë të këto rastet emergjente si për shkak të ne veç sa për informacion, që nga 11 shtatori, kure kemi inauguru qendrën e veterinaris, deri të premtën e kaluar, sepse raportimet që i marrun janë gjdo të hën, prej ekipit të kapjes, ekipit të veterinarve, po edhe komisionet që i kemi kriju për dhënje në adoptim, i kemi kap dhe i kemi dhën në adoptim 411 qenë. Do thotë 411 qenë, i kemi kap dhe i kemi dhën në adoptim. Jemi të punu akoma me një dinamik të kapjes 20 deri në 50 qenë brenda javës, deri me tani po funksionon shumë mirë. E rëndësisë veçantë është që edhe strehimorja jonë tash veç një pjesë është funksionalizu, po pjesa tjetër pritet funksionalizuat brenda pak javëve, po fati i një madhë është që kërkesat për adoptim janë në rritje sipër, dhe nëse deri me tani jemi mundu që të gjejmë adoptus të mjaftushëm, tani nuk e kemi më këtë problemin e kemi me i sistemu edhe me javruj durimin që me na prit deri sa të kemi mundësi me i fut në radhë për me marë qenë, ndacak sepse lista tyre po rritet edhe premtimi im që e kom dhanë publik që deri në fund të marsit i kemi 1500 qenë të larguar nga hapsirat publike, duke filluar që është jemi të vepru prej zonës qendër, prej sheshit dhe lagjeve të brendshme, është plotësisht i realizuar. Edhe në bazë të kësaj dinamike, në bazë kërkesave për adoptim, në bazë të funksionalizimit të qendrës sonë, do të thotë jemi duke shkuar bukur mirë. Unë mendoj që mund të ketë edhe më shumë se 1500 qenë hapësirave publike, të cilat bredhin,
Për këtë edhe ju kemi drejtuar edhe institucioneve qendrore që me e tregu vullnet për vitin 2025 me na mbështet me linjë buxhetore, sepse linja jonë buxhetore do jetë e limituar dhe do na jep mundësi vetëm që ti kapim, trajtojmë dhe ti japim në adoptim përmes subvencionimit 50 euro në muaj për qendër adoptuar, do të kemi mundësi të bëjmë për 1500 qendër. Nëse kemi më tepër hapësira publike, atëherë shpresoj, uroj e dëshiroj që të kemi mbështetje pak edhe prej qeverisë dhe përfundimisht brenda vitit 2025 të japim zgjidhjen finale problematikës që e kemi me qendrën ndërcak. Faleminderit shumë, drejtori Knaçiçi, që të pata drejt për drejt.